Shpresat e Shqipërisë marrin fitoren e parë në grup, pikërisht ndaj bashkëmoshatarëve të tyre të Kosovës, me të cilët fituan 2-1 në Elbasan Arena. Në një ndeshje emocionuese, pasi për herë të parë në një sfidë zyrtare përballeshin këto dy kombëtare, të besuarit e Alban Bushit fitojnë dhe nxjerrin jashtë lojës sipërmjet kualifikimit të kosovarëve. U luajt një ndeshje me ritëm nga të dy ekipet, por sfida u zhbllokua vetëm në minutën e 76, ku pas një godie dënimi ishte mbrojtësi Shaqir Tafa i cili më këmb çoi sakt topin në fundin e rrjetës. Pas vetëm 5 minutash ishte i futur nga stoli Muçolli, që provoi dhe insistoi vetë, duke çar mbrojtjen e Kosovës dhe realizoi një gol tërësisht i vetëm, duke dyfishuar shifrat. Dardanët ngushtuan shifrat vetëm në minutën e 89, me anë të Baftiut me kokë një goditje këndi, por vetëm kaq. Me këtë fitore Kuqinzinë shkoi në kuotën e 5 pikëve, një më pak se sa Dardanët. Duke luajtur topin nga poshtë nga portieri duke dalë në shumë aksionin sulm, mund ta mbyllim lojën pjesën e parë, por edhe mund të ndëshkonin pjesën e parë sepse edhe Kosova pati rastet e veta, ne patëm disi më shumë. Por gjithsesi jam shumë i gëzuar sepse jemi mërzitur dhe me humbjet, por kur mendoj na kush kanë ardhur, kanë qenë kundërshtar shumë të fortë që na kanë rrafur me thënë drejtën, domethënë siç janë ekipet si Austria ose si Turqia, por hapi falsi që bëri që kemi bërë ne si kombëtarë Shqipërisë është hapi falsi që bëmë në dorë dhe mbas ato pikë në fund fare do të na duhen. Por gjithsesi jam i lumtur nga ky grup sepse shumë lojtar, domethënë kanë hikur në ekipin kombëtar, siç mund të kishim 3 lojtarë që ishin nga kumbulla Mihai Selaj, do të ishim një grup më i mirë. Por duke ditur dhe reja ka të, domethënë ndrimin e grupeve që ke kombëtari A, domethënë nuk ka asnjë problem nëse ata janë lart. Për futboll e ka kështu. Në realitet fush ne kemi qenë shumë më të mirë. Pjesën e parë disa gjysëm raste pa jo me lojë individuale numri 9 i Shqipërisë, ndërsa si skuadër ndërsa kom pritë ma tepër për Shqipërisë, për se nuk i kum pa, mendoj që numri 9 ka mujtë për në bo pak probleme si individ, vetëm jo me lojë, deri sa e kemi vrejtë atë lojtarin, më ndaj pjesën e dytë mendoj që s'kemi pas në probleme Shqipërinë fare, sa edhe fizikisht ka ra, edhe për që di kur non-stop kemi pas lojë në dorë, kemi pritë me shënu, edhe veç ka si momente me shumë andes kemi pas probleme besoj me Shqipëri, më këtë që akum pas sonte. Më 15 nëntorë Shqipëria do të presë në shtëpi Anglinë, nërsa Kosovë do të luaj në transfert në Austrisë.